part. Rrugtën në një periull 20 vjeçare, duke na kthyer pas në kohë pikërisht në vitin 1967, atëherë kur Shqipëria u shpall shtet ateist, dhe deri në vitin 1985, kur vdes Enver Hoxha, ai që e shpalli. Romani autobiografik i dramaturgut dhe shkrimtarit Stefan Çapaliku, se cili çmendet sipas mënyrës së vet, u prezantua përpara publikut shkodran në një mbrëmje të veçantë në teatrin Miqeni. Ngjarjet zhvillohen në qytetin e tij të lindjes dhe pikërisht këtu zgjolli ta bëj prezantimin e parë autori, i cili në këtë roman sjell një dëshmi letrare të trupit, shpirtit dhe mendjes së qytetit përgjatë një prej lëngatave të tij më të pashpresa. Ai nis tregimin kur jashtë po shkatroheshin institucionet e religjionit dhe brenda po linte një institut i ri besimi, që ishte televizori, media. Gjatë kohës kur ne shihnim televizor dhe koha kur shihnim televizor ka të bënë një me pamjen e televizor, por kur shihnim Italinë ose Jugosllavin në televizor dhe e pjesë e cila mëron me vendosjen e zhurmusit në 74-shin. Fundi 74-shin. Dhe ndërtova pjesën mbrapa, pjesën kur televizori nuk ekzistonte dhe kinemaja jo në shtëpi u shkatërrua, s'kishte më kinema. Tashti, gjatë këtij harku 20 vjeçar, unë, do më thanë rrëfimtari, se s'po flasim ma unë, por rrëfimtari u rrit. Rrëfimtari e njësë historinë vetë të pjesa parë e njësë duke përshkru vetën, me një fjallor jashtë zakonisht tjeshtë, kret infantil, kret latent. Të veçanta erdhen copsat e këti romani nga aktorët e teatrit Miqeni, dërsa nuk munguan pyetjet nga spektatori drejtuar autorit Çapaliku. Me erdhen syt, laser, syt, a falëshe, unë të shikjoj për bukurin laser. Se cili që mëndet si mbas mënyrës së vetë, hap vetëm si parin edhe të dy vëllimeve të tjera, të cilat autori Çapaliku tha para të pranishëmve, se do të prekin momentet të shënuara për vendin. Vëllimi i dytë do t'i kushtohet Shqipërisë ditëve të para të pluralizmit politik dhe deri në 1997, ndërsa vëllimi i tretë do t'i kushtohet Shqipërisë të parë nga ultimet i jashtë saj.